Hafiz Ali Pot Gorica është kryebashkiaku i parë i Durrësit. Vetëm pak metra larg ndërtesës së Bashkisë ngrihet një përmendore, një bust prej bronzi, në ndërim të kësaj figure të nderuar. I përuruar më 26 nëntor të 2008-s, shpeshherë ky bust shfaqet i dëmtuar. Gërmat e hequra të emrit të Hafiz Ali Pot Goricës i kanë cënuar identitetin këtij personaliteti historik dhe politik, i cili është i lidhur ngushtë me qytetin. Kostoja e shkronjave që mungojnë nuk është më e lartë se 5000 lekë të rinj. Megjithatë, Bashkia e Durrësit e zonë me tendera shumë milionësh nuk ka kohë për të marrë me vendosjen e gërmave të munguara. Busti i Hafiz Ali Pot Goricës ngrihet në qendër të qytetit, por i mungon identiteti. Kësaj figure të shquar i ka humbur emri. Ky nuk është një episod izoluar, por një ngjarje që përsëritet në mënyrë periodike. Turistët e huaj që vizitojnë Durrësin e kanë të pamundur ta identifikojnë atë. Njerësh, as vizitorët vendas, në mënyrë të veçantë të rinj, nuk mund të kuptojnë se për kë bëhet fjalë e aq më pak rëndësinë e tij. Vetë historia e Bashkisë së Durrësit zëfill në vitin 1909, kur është zgjedhur në këtë post Hafiz Ali Pot Gorica. Në arkivin shtetëror figuron se më 26 nëntor të vitit 1912, me cilësi si kryetar bashkie, pati nderin e posaçëm me ngritë me dorën e vet flamurin e Shqipërisë në pallatin qeveritar të Durrësit. Në vitin 1992, kjo figurë e shquar u nderua nga presidenti i Republikës së asaj kohe me titullin Urdhri i klasit të parë për veprimtari patriotike, me motivacionin si figurë intelektuale i dalluar në organizimin e luftës për çlirim kombëtar për ngritjen e flamurit në Durrës. Mirëmbajtja e bustit të këtij personaliteti historik dhe politik është një detyrim moral për çdo banor të qytetit, por më tepër e institucioneve që duhet të përgjigjen në çdo rast.